Dhe dashur miq, në pjesën e parë të emisionit do flasim për zhvillimet dhe mshkurinë që ndajmë të gjithë me luftën në Gaza dhe Palestinë. Sa kjo luftë në fakt ka të bëjë me çështjen fetare, sa ka ndryshuar botkuptimin shoqëror dhe ne si shoqëri apo ne si popull sa ndjemat dhe mshkuri dhe sa thjesht sa kemi njerëzillok. Do flasim gjëre gjatë për këtë temë me teologun i cili është special në fakt për pushime në vendin tonë, por që jeton dhe vepron në Leverkusen të Gjermanis. Imam në Gjamin Mesgjeti Aksa në Leverkusen. Me mua në studio, Hoxha Hasan Baftiari. Përshëndetje dhe mirë se në erdhët. Faleminderit për ftesën, për hapësirën e dhënë. Shpresoj që të kalim bukur. Faleminderit shumë. Është nasi që çdo herë kur ju jeni në pushime, nuk hezitoni dhe pranoni ftesën që të jeni pjesë ritmike. Mirë, keni parasysh këto pushime, nuk janë pushime, ndoshta. Pushime të shkurtra. Vetëm 2 ditë, keni parasysh në Shkup, po mirë, besojmë që kemi kohë dhe me dhe një mesaj për publiku. Po, natyrisht, faleminderit shumë. Zoti Hasani, ju me qenë se jeni imam në gjamin Mesgjeti Aksa, Leverkusen. Kjo gjami, dhe më thënë, është një emër që të gjithë e njohim më sigurisht, me qenë se gjamia kryesore Mesgjeti Aksa është në Kuc të Palestinës. Cila është ajo lidhshmëria ose pse pikërisht kjo emër edhe, në Leverkusen të Gjermanisë? Ke parasysh gjamia Mesgjeti Aksa në Leverkusen, pra është emërtim që është bërë nga hoxha i madh Jakub Hasipi. Është propozimi i tij dhe kuptohet shqiptarët që kanë jetuar, që jetojnë në Leverkusen e kanë pranuar. Më shumë është dashuria e madhe për Kucin, dashuria e madhe për Palestinë, dashuria e madhe për Mesgjeti Aksan. Dhe kjo ka bërë që edhe kjo xhami, domethënë, ta ketë këtë emër me qëllim që ketë një ndërlidhje shpirtërore. Dhe padyshim se Kuci gjithmonë është ai emaneti i madh në shpinën, në çdo qafë të çdo një muslimani, apo çdo një njeriu që ka një pikë njerëzore në vetvete. Po, dhe sa ju që jeni aty pjesë në fakt e kësaj xhamie, po e bashkëndjeni këtë dëmshuri që po e shojmë të gjithë me shumë pamje të rënda, me shumë videofilmime, fotografi të rënda? Të pak të gjë njëri në rëzullin toksor, qoftë musliman, ose qoftë arab, ose qoftë qëfar do qoftë, që nuk ka djallëzi, po të ka të pak të një pik ndërgjegje, edhe që është njerëzishëm, e ndjenë atë. Sidomos neve që në alith edhe besimi edhe, pasta njerëzi, loku është kjo që ti ta ndjesh në dhimbje në tjetin. Pak të kur njeri unë din në dhimbje në vetë vete, a i të regonë që është gjallë, e ndin dhimbje në vetë. Kur njeriu e ndin dhimbjen e dikujt tjetër, tregon se është njeri. Ka një dos njerëzilloku. Pastaj është komplet diçka tjetër, nëse ai ka fuqi me bë diçka ose mund të ndërmerr diçka, nëse fjalët e tij dëgjohet. Ai është komplet pastaj një mohabet këtij tjetër, por njeriu vetvetiu kur e sheh një diçka të keq, ai duhet vetvetiu ndërgjegje e pastër reagon. E thot një diçka se kështu që çfarë është duke ndodhur është një gjenocid i madh, një sulm ndaj njeriu, një krizë njerëzore, ku të gjithë ata të cilët duhet me folë po heshtin. Neve flasim të paktën, kur të na pyetet pse nuk folët, neve folëm, po nuk arritëm me bëkur gjo. Por ne folëm, do më të paktën e tregum se nga jemi. Dhe çfarë po bëjmë. Sakt. Në këtë konflikt për dallim nga lufta në Ukrainë është e përfshirë edhe çështja fetare. Sa ka të bëjë kjo luftë me çështjet fetare? E dim që me vite Gaza Palestina është e sulmuar. A lidhen pra këto konflikte me aspektin fetar? Thjesht si e shihni ju? E para, domethënë islamikisht të më shiqur gjërat a është e drejtë dhe e padrejtë. A është e lejuar dhe ndaluar? Pra nga ky koncept do të më pa gjërat. Pastaj Palestina si vend i shenjtë. Pra Palestina është e shenjtë për muslimanët, është e shenjtë për të krishterët, është e shenjtë për çifutët. E tani, pse njëra nga besimet i bën padrejtësi besimeve të tjera dhe don me okupu komplet vendin, është komplet mohabet vete. Neve si publik krahas asaj që mund ta shohim se kush është gabim, por institucioni është ai i cili pastaj do të mirret me gabimtarin. Ajo çfarë po ndodh në Palestinë, konkretisht në Gaza, pastaj jo pak në Hebron, jo pak në Betlehem, jo pak në qytete tjera, pra, në Halil edhe kështu me radhë, pra, tregon se ai popull atje nuk ka kur çfarë të drejte, pra palestinezët konkretisht, muslimanët, edhe krishterët, ata nuk kanë asnjë çfarë të drejte.
Dhe përsëri ajo pjesa tjetër e cila po ja u merr komplet të drejtat dhe po del gjak dhe po i vret të gjithë. Domethënë do të marrë Jezus gjithçka që është mbi tokë dhe nuk është çifut, pra nuk është jehudi, është besim edhe ajo. Pra ajo është besim, paktën besim qellor, hebreizmi. Por që një dora e njeriu të ka ndryshuar komplet konceptet e besimit, pra nga Teurat i kanë bërë Talmudin e ka bërë dorë njeriu. Ku atë shumë qartë ka versete talmudiane të cilat thonë se çdo njeri i cili nuk është hebrej, nuk është çifut, pra ata janë robër. Domethënë janë në shërbim të çifutëve. Pra ata nuk duhet me jetu. Ata mundish me i përdor dhe pasaj me i hedh, me i vra. Pra ata nuk ka vlerë, domethënë nëse është plak, është plak, është fëmijë, fakt është njeri, nuk ka vlerë pra ata nëse nuk është qifut. Dhe tani, nuk mund të themi se atje po bëhet luftë fetare, por Palestina është tokë shpirtërore që e ndjenë çdo një besim. Se të paktën të gjithë profetët kanë kaluar në Palestinë ose kanë jetuar në Palestinë. Të gjithë profetët, edhe profeti Muhammed a.s. Kur e bëri miraxhin, pra udhëtimin për tek Zoti, jo rastësisht Zoti ka mundë me e marrë nga Mekja dhe me e dërguar në qiell. Po e dërgoi në Palestinë. Të paktën ky popull i cili do të jetojë këtu është emanet në qafat e muslimanëve gjerë në ditën e gjykimit për arsye se këtu do të vriten këta njerëz. Padrejtisht. E tani padrejtësi që i bën njëri besim dhe i besimi tjetër, ata i bëjnë për çështje fetare apo i bëjnë për kompetencë, padyshim se ata i bëjnë se si stimulim e kanë librin e shenjtë, ata pretendojnë se kësh libri i shenjtë joni, për arsye se ata e hedhën dhe asgjësun librin Teuratin e Musës alayhis salam. Qartë. Sa jemi solidar ndërmjet veti kur vjen në shprehje jeta e njerëzve? Ja, në fakt sa ne si shoqëri jemi human në këtë kënd vështrim? A duhet ndërqetësim më i madh ju si hoxh, si prirës, si fes? Shotash, solidariteti është çështje shumë shpirtërore, është e lidhur me vetë njeriu. Por unë nuk mendoj se çështje duhet të institucionalizohen. Pra duhet klerikët fetarë ose hoxhallarët të miret me këtë çështje, ose duhet të miret dikush me këtë çështje, pra solidariteti është çështje shumë e përgjithshme, pra çdo kush e ndjen në zemër. Pastaj është komplet diçka tjetër se kush e ka fuqinë të miret me këtë punë, kush e ka fuqinë të ndikojë atje, se tani ndoshta është e rëndë të thuhet janë 23 shtete arabe, janë mbi 55-6 shtete me shumicë muslimane edhe një shishe më ujës po e futin nga Gaza. Ata populli i tyre po reflekton, ne të gjithë reflektojmë, të gjithë jemi njerëz. Pra dhe ti ke fëmijë, unë kam fëmijë, të paktën kur të shkosh të shtëpia do e përqafosh fëmijën tënd, do e shohësh se ndokuj i ka vdekur sot fëmia. Nuk i ka vdekur nga një smundje, nuk i ka vdekur nga një vdekje natyrshme që i vdesin të gjithë. Po ti është vra. I prasysh edhe mua edhe ty nëse ndokush në i keq trajton fizikisht fëmiju në rrugë, është shumë e ndërgjeshme dhe shumë njerëzore me dalë në rrugë të paktën, nëse edhe s'ke fuqimi i bo kurgjot të paktën me bërë, pëse me po e banë, shka bëhoni, ke parasysh. E qëfar do thoi ajë që po i vritet fëmija, po dirë dhe gjak, po e shef, do me thonë fëmiju e coptum, po e nëzjerë nga rënoj, e coptum, do me thonë jo komplet, dukush pa kokë, dukush pa kompa, pa mjë shumë të rënda dhe tani, neve po vim në atë pjesë ku nuk mund t'i shohim. Je dush t'i shohësh, t'a shohësh se të reflektosh, të paktën a shpirti i të ngritët, njerëzorja jytë, të shohësh se qëfar po bëjnë, bota qëfar po bëjnë, tash në këtë pojetojmë në kohën e teknologjisë moderne, asë gjë nuk është e fshehur. Gjë gjë po shqit, ka sasaj që qeveria izraelite ka paguajt miliarda për jetët sociale që ti fabrikojnë lajmë, që ti ndryshojnë lajmët. Por përsëri diçka të vërtet ka. Dhe e gjithë bota po heshtë, e gjithë bota që ka fuqin e ndryshimit, ka fuqin një anëpushimi, ka fuqin që me pasë po bëhet zullum, po bëhet padrejtësi, se fundit ajo tokë është palestineze, që futet janë të ardhur aty. Një tokë që është e dikujt tjetër dhe ata kanë uzurpu nga toka 85%, tokës e kanë uzurpu kanë mbetë edhe 15%. Ku jetojnë muslimanët. Gaza është një burg i hapur. Këtë nuk e këthejmë vetëm unë, po e kanë thonë të gjithë personalitetit, më të më dhe bërë, është një burg i hapur, ku jetojnë 2 milion njerës në qilë të hapur, dhe më thonë, më patë të drejtë. Më patë të drejtë jetë.
Dhe tani po shkon dikush me ushtrinë dhe me armë më të sofistikuara po sulmon një popull në qiell të hapur. Dhe tani çfarë do bëj populli? Do solidarizohet. Nuk di nëse në historinë islame është një ndodhi shumë interesant. Në kohën e Ibrahimit alayhis salam, nëse kanë dëgjuar për Ibrahimin alayhis salam, është profetin që kanë hedhën zjarr. Dhe kur e kanë hedhën zjarr, komplet krijesat kanë shkuar me ndihmë pa s'ka pranuar ndihmë. Në mesin atyre krijesave që kanë shkuar me ndihmë me fik zjarrin, ka qenë edhe një bubrec. Një milingon. Ka marrë një pikë ujë në shtëpi dhe është nis drejt zjarrit dhe i ka dalë djalli. Ka thënë, "A ti çka bën këtu? Ku shkon ti?" Me këtë pikë ata një liçen i tërë nuk e fik. Ta kanë tentuar. Ti, shka kime bo me këtë pikuj. Përgjigja asaj ishte shumë e madhe. Tha, unë e dita se nuk mund të bëja zhjo, po thjesht du me të regu para botës se nga cila onë jam. Ku i takoj? Edhe Zoti ka me mpyt, kur dënohesh të profeti im, ti ku ishe? Dhe të mozat unë jam aty, isha aty, po s'kishte pun për mu, fuqia imi ishte aqe dobet, dhe kreta ti zullum që i bo. Fuqia jonë, shumë e dobet nga kreta ti zullum që farë po bëhet në Palestinë. Ka sa sa që ne mund të solidarizohemi, ne vetash këtu në emision mund të themi shumë gjërat më dhaja. Mund të vajtojmë, mund të qajmë, mund të bëjmë qmos, por nuk e ndryshojmë gjendjen. Por arsye se ata të cilët e kanë fuqinë e ndryshimit nuk po bëjnë asnjë lëvizje. Unë nuk di nëse ata kur zgjohen mëngjes i shohin fëmijët e vet. Ose e shef nonën, nëse e ka një farë ndjenje e donën e vetë, se sot kanë fillu më së mi dasht, ose babën, ose zdi shef, në doken që e ka dasht shumë dhe nuk e ka mo. Nuk e di nëse a e shef dhe... Nëse jo të tjere fëmijët të pak të mirë ata. Fëmijët, po. E tash, a du të pak të solidarizohu me mendime. Ta kesh atë ndjenjen, atë dhemshurin, atë empatin për atë tjetërin, po vritet një njeri. Pa marë parasysh, dhe me thonë, qëfar është a njeri ju? Përcaktimi ti fetar, ideologik, politik, komtar dhe leonësh, është njeri, është krijesa me mire Zotin tokë, me gjëndë ma pa drejt, po eliminohet. A s'po din, po finë sulmet nga qelli, që të bëjaj? Qëfar mu të bëj një fmi? Por, ata, unë e përsëri po them, ata të cilët duhet të angrisin zërin, po heshtin. Dhe kjo po tregon se një zhdillo kush në krisë. Pa, shumë e vërtet. Zotë Jasan, sa kontribuojnë edhe religionet në përgjithësi që të ketë sa më pak konflikte, kur e dim se politika është ajo që i nxit pra dhe shkakton konflikte më shumëti, ku fatkeqësisht edhe viktimat më të mëdha janë çdoherë civilët? Religionet gjithmonë kanë ardhë në tokë, besimin sinqerit, besimin monoteizmi, besimin e Zotin ka ardhur për të kriju komunikim dhe ura lidhse me njerëzit, jo konflikte. Zoti në Kur'an thot, o gjallin akum shu'uban wa qabaila li ta'arafu, ne krijuam popuj e fise që të njiheni, jo që të vriteni, që të njiheni, pra të krijonin komunikimin, ura lidhse, pun, që të ndërtoheni, të ngriteni, të bashkëpunoni. A tjetër është diçka tjetër, është tjetër, qoftë në gjyrë, qoftë në bindje, nuk mund të më mendu njerëzit njëjtë. Por jo, kjo që për... Religionet gjithmonë kanë qenë derisa ishin sakta. Nga kretë libra që qëllor, vetëm Kurani nuk është ndryshu. Për arsye se Kurani në Zotë e mori në mbrojtje. Thanë, na e kemi zbritë dhe na do e mbrojmë. A tjetërën, pra Zeburin, Tauratin, Injilin, u ala njerëzve ta mbrojnë dhe ata e humbën, e ndryshuan. E ndryshuan si pas tekeve të veta, si pas dëshirave të veta. Por ajo që duhet të dim se religionet kanë kontribuar, a kontribuojnë edhe ma, ndonjë klerik fetar, ta s'po them klerik fetar vetëm hoxhallart, po ndonjë klerik fetar qoftë edhe hebrej, qoftë edhe krishter, japin sa deklarata ndonjëherë që hedhin benzin në zjarë. Të paktën ata klerikët rabin që i takojnë sionizmit, i takojnë qeverisë izraelite, ata që janë okupues, edhe po bëjnë gjenocid, ata thjesht dalin dhe argumentojnë diçka me çështje fetare, me versete talmudiane, që është shumë jashtë njerëzorës. Një njeri me ndërgjegje, një njeri me një intelekt, një njeri që din me mendu të paktën, din me i thirë vetë vetës, me thonë,
si ka mundësi me qenë liber qelor, si ka mundësi Zoti me urdhru, mi vra fëmijët, mi vra njerëzit, kur ai vetë krijoi, Zoti krijoi njeriu me dashuri. Mos kishte dashur Zoti se kishte kriju. Pse për e krijoi Zoti? Natyrisht. Të paktën për njeriu, edhe engjujt, edhe melekët xhelozuan se ato thanë, po krijon diçka që ka me del gjak. A nuk po të adhurojmë neve ti? Pa pas nevojmë me hongër bu, pa pas nevojmë me flejnë. Engjujt nuk flejnë, engjujt nuk ushqejnë, ata adhurojmë vetëm Zotin. E sa ka nevojmë me kriju njeriu? Pra Zoti e krijoi njeriu me dashuri. E si ka mundësi atë njeri, atë krijesë që e krijoi me dashuri, më thonë ju shkoni vretni se ju jeni pak më të mirë, më të përzgjedhur. Pastaj kur dalësh ta mendosh se që futët kanë vrarë profet Zoti, kjo është shumë normal me vrarë njerëz. Dhe jo rastisht Zoti ka mallku ata. Po. Zoti, pa fjalë, çfarë do të thotë jesh i njerëzishëm në fenë tonë? Të ndjesh dhimbja, që e thash fillim të ndjesh dhimbje në vetvete, tregon se je gjallë. Të ndjesh dhimbje në dikujt tjetër tregon se je i njerëzishëm, ke njerëzillëk. Është humanja gjallë. Të jesh i njerëzishëm është të kesh empati, të kesh dhimbshuri për njerëzit. Të kesh atë pjesën që kur të kesh në dokend i cili është invarur prej teje, atëherë të tregosh njerëzillëkun tënd. Po si e dallojmë njerëzillëkun të njerëzit? Si dallohet? Si pas jush? Si dallohet njerëzillëku? Allahu fuqi plot njeriu e ka dalluar nga gjithë krijesa. I ka dhënë lot, të paktën ai kur ka dhimbje e demonstron dhimbjen e vet me lot. Ai dëgjon, e dëgjon britmën atij tjetrit i cili ka nevojë për ty. E ndjen dhimbjen atij tjetrit i cili ka dhimbje. Këtë rekon se ti e njërzishëm, për njërë sa shkon dhe u asgjot dorën e ndihmës. Pra të lojë ndihme të cilën ata kanë nevoj. Palestina sot ka nevoj për ujë, ka nevoj për bukë, ka nevoj për një batanie, ka nevoj për një paracetamol, ka nevoj për gjithë shka, do më thonë, gjithë gjë është asgjësuar. Për mësë shumë ti ka nevoj dikush të mi i thonë stop vrasjes. Kjo është më nevojshme. Për ashtu se ata përsëri kanë mi kriju ata, se ata i kishin, dhe u asgjësuan. Pra, ai njeri i cili e ndjen këtë dhimbje, ajo është i njerëzishëm. Ai njeri i cili, ose të paktën, ai njeri i cili ngritet në mëngjes dhe thotë, "Hej, çka është duke ndodhur? Kjo nuk është normal." Dhe publiku, jo që nuk janë të njerëzishëm, publiku jo që nuk e ndjen këtë, pra e shef në gjithë botën po ka protesta. Por që ajo karta e të drejtave të njerëzit më duket se është thjesht një letër që ka ca shkronja mbrendave, por ndokente luan rolin e nanës, por ndokente rolin e njerëkës, por ndokente as pak nuk e nje, si po shifën sot, do me thonë, nuk di pse e këzishton ajo. Pra pse e kam ba, atë, do me thonë, kur ti për me folë për të drejta të ndukuj që është shtipur, paktën, duhet të kesh një dhimbshuri, duhet të kesh një njerëzillëk, duhet të kesh duhet të jetë ai alarmi i ndërgjegjes i vëzur. Pak të ndjesh, po nuk e ndjeve. Kot nuk bën asgjë, për ti nuk është as pak e rëndësishme nëse unë kam hangër dhe kam pi dhe jam zhun mëngjes shumë mirë, jam në familje mirë, në trupin tim është gjogjo në regull, punën e kam sigurt, po dal makina, krejt gjogjo është në regull, e shka për ndotë tjere, nuk më intereson, ki nuk është njerëzishëm. Ki as pak nuk ka njeri, ki nuk e di pse jeton. A njeri ju i cili e ndjen dhimbje në ati tjetrit, a njeri ju i cili donë me bo diçka, nuk diçka me bo, e shef se diku që i bot një padresit, ashtë, jo, vetëm Palestin, edhe këtu do për thonë, gjdo njeri kër e shef një lajmë se paraqitet një sken ku një familje ose një person ka nevoj për një diçka, ti që ke pak njerëzillëk në ndërgjegje të vëzët më njëherë. Definitivisht. Do shofësh se dush me bërë diçka. Dush me lëviz për një diçka. Dush me ndihmu për një diçka. Një fëmijë të cili ka nevoj për shkollë, një student të cili ka nevoj për pagesë, një semestri, një punëtori që do në punë, një familje që do buk me hongër, ose dukush që ka një depresion dhe ka nevoj, dukush më ullë me ndëgju, a ndështë ka me hongër... Po, nuk është vetëm qështja financiare, po edhe ajo... A ndështë ta frigoriferin e ka, nuk i zen artikuj që i ka mbrenda, nuk i hada, i ka u përrejkë, simse ka nevoj dukush më ullë dhe me ndëgju. E humanë është edhe më ullë dhe me ndëgju, me ndëgju halin, po i halin me abo publik.
Mi-a zid halin. Palestina ka nevoj, nuk ka nevoj për status në Facebook. Nuk ka nevoj për hutbe në xhami. Palestina ka nevoj për njerëz të cilët din me zid halin. Dhe din me thi kalemi. Me dit atje ku duhet me vendos një diçka, mi thonë, mjaft më bo. Mi tregu krejt botës se një pal për donë me azgjesu gjithçka, dhe kjo palja tjetër thjesht për do me jetu. Për do me jetu në kufit e vetë, për do me jetu një lirin e vetë, në lirin elementar, lirin e shkollimit, të biznesit, punës, levizjes, të ndërtimit të jetës, ndërtimit të vetë vetës. Dhe nuk do të thotë mendoj që një status ose një fotografi në Facebook apo qoftë në çfarëdo lloj rrjete sociale ndoshta mund t'i ndihmoj se ka shumë njerëz që edhe nuk i përdorin ose rrjetet sociale ose po e bashkëngjeja ndihmën mendoj nuk e di pse aq shumë unë për veten time flas më vjen aq keq kur shoh domethënë ato pamje të rënda saqë më njëri shletoj nuk mundem edhe ti shoh flas për veten time sinqerisht. Është shumë e rëndë, sepse secili e merr afër vetës dhe e mendon në familjarët e vet, në njerëzit përreth, në fëmijët e vet dhe ajo mendoj që është më shumë ti. Çdo kush ndoshta e don ta luajë atë rolin asaj milingonës, bubrez. Paktën këtë mund ta bëj. Fiks. Domthon, ta them një fjalë në një rrjet social. Ndoshta askush nuk e dëgjon, por unë e kam thonë ose unë po tregoj nga cila palë jam. Unë po dal po demonstroj ose para kombeve të bashkuara ose para ambasadës izraelite ose po bëj një diçka, po bëj një shkrim, po bëj një kolum, po vë tham një opinion timin ose po bëjmë një emision. Kjo nuk i zgjidh. Neve tani këtu mund të rrim 24 orë. Kjo nuk e zgjidh problemin e Palestinës. Problemi i Palestinës është mbi 70 vjet problem. Po. Dhe kur më the, kur flet dokush, por shem unë shoh edhe ca analistë flasin, nuk janë pjek kushtet, du të më prit palestinezët më pjek kushtet për me bënd një loja rezistence. Pa që asë një nuk pjek në kushtet. Më thamë po vazhdojnë kjo, kjo konflikt, ta që shumë kjo është, vite. Ato, du më thamë, kjo është më e madhja, por ato nuk do më thamë se kanë qenë rahat para se me ndodhë kjo. Por çdo dit janë vra ata. Të shte nuk janë vra me një numër, ka shtë madhë, për shumë nuk janë vra 3.000 fmi për një dit, po. Ose për një muj. Por, tërkon, ka pas burgosje, ka pas likuidime, ka pas shfarosje, ka pas... Jo rahati, çdo herë. Po jo, shumë e thjesht, si do të ndihesh e ti, se tash neve du ta zbresim në qeshe shumë personale, mu abede për me e kuptu. Nëse të vjen dikush të shpia, thot, prej sot kjo shpia është e imja, dhe të dil, ku me shku? Në rrugë, shku ku dush. Shqe që të bëj? Thot, pëse po rezistot? Shka kime bot, jas kime rezistua? Për një shpia tonë, kur ti po ta lën komplet familje në rrugë, Kjo ka ndodhë 75 vjetë para se me ndodhë Gaza. Por neve është shumë e letë me folë, neve që rrimë shpi, hajmë drejkë, darkë, shqyqojmë televizion, dalim me pi kafe, takomi me shoqëni, bisedojmë dhe pastaj e lujmë rolin e një analistë. Jo, së është dashkë shumë e bo, është dashkë shumë e bo. Qka dashkë me bo? Qka dashkë me bo? Të pjekën kushtet, por regullat e shëriate, cilat janë kushtet kur të pjekën? Kur ajë ta merë drejtën e lirisë së fjales, ta merë drejtën e lirisë së jetesës, ta merë drejtën e lirisë së shkollimit, ta merë drejtën e lirisë së punës, qërë dush me bo? Dush mu ngritë në kamë, me thonë, o, ti zotin, ka dajme se, shka u bo këtjo? Qërë duhet të bë një musliman? Këtë okej, ne kemi profetin e zotin, cili ka dhënë model, dhe zotin ka thonë, a te keni për model? A duhet me e marë model? Profetin zotit, edhe kur ishte mund vështirësi, e thështë zotë fali se këta nuk e din. Edhe kur ata e ngushtuan me një kontrat që e banë me një pakt. A i përsërinë atë tha, nëse më thrasin në hilful fudul në paktin, apo në atë aliancën që i për të drejta njëzve të shtypur, do të mirja pjesë. Edhe pse ajo ishte një pakt që të cilin e bënin mushrikët, jo muslimanët. Por a i tregonte atë vetë vetën e vetë, tregonte ndërgjecimin e vetë, tregonte atë njerëzillokën se du të mi ndihmu njeriut. Allahu fuqiplot, jo rastisht e kalon një njeri më dobët se ti, pse me të provu ti? A ka mundje dhe atë me bosi kur ti? Pa dyshim për Zotin, asë gjënë nuk është e vështirë. E kalon një palin në konflikt, por me tregu se ti që jenë paqë, shka dush me ba? Që në do tjetë e roli jetë? Për të kam kryu në ti, me fletjër ditën, dhe me shiqu, me qenë shumë vetjak, me shiqu, vetëm vetë vetën të ndë, dhe fmitë e të mitë janë mirë, po nuk mundet me qenë të mirë, për dhe njësa edhe të komshive nuk janë mirë.
nuk mundesh ti me qenë besimtare e mirë dhe unë besimtare e mirë përderisa neve na gjen neve na zën gjumi rahat, flem rahat dhe ne nuk e dim nëse komshiu ka bukë me hangër ose është i smutë dhe nuk ka parë me vlerë ilaçe. Po kjo është elementi ku ti tregon njerëzillokun tënd. A mendoni që vdes njerëzilloku? Shumë shkurt, njerëzilloku ka vdek të një numri madh të publikut botror. Rasti i fundit Gaza ka treguar se njerëzilloku ka vdek, eta ata njerëz të tjerë të cilët nuk ka vdek njerëzilloku është në krizë shumë të madhe. Është në krizë të jashtë. Jo që ka vdek njerëzilloku. Pra ajo që po ndodh në Palestinë, ajo që po ndodh në Gaza po tregon se njerëzilloku ka vdek, dhe jo ka vdek. Është haru. Ke pa kur vdes njeriu kalon një vjet dy harohet më. Pse jeta vazhdon. Edhe jetë e pa njerëzillokun ka vazhdu dhe njësa. Njeriu, unë, ata të cilët kanë fuqin, pra Kombët e Bashkume, Parlamentit Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Unioni Evropian, kret këta, këto kanë fuqin me ndalë një diçka. Qëfar njerëzilloku është kura? Ata nuk mund me thonë se neve nuk pëshohim, nuk pëndëgjohim. Kret kjo është ka po bëhet në Gaza, po bëhet para syve të botës. Po. Nuk po bëhet fshehur as kur u zhumë, u, është ka për në të skandot, se nuk ka ndodhë grushtet, ndutë natën dhe u qumë 5 më njësë, ose u qumë 7 për me shkumë punë, pas ka ndrujë qeveria. Jo, jo, kjo për ndodhë një mujë parasujve të botës. Kretë po e shohin. Kretë dhe dykush po duartë roket. Dykush po ndihet mirë, parasujë se ushqim kryesor të vetën e ka gjakderin, kënaqë dykush. Edhe, jo që ka vdek një zilluku. Une gjithmonë kam mendu është një hadith profetik thotë kështu. Do të vijë një kohë ku në Palestinë do të flet guri dhe druni. Pra këtu pas me është fshehur një qifut. Se prej shenjave të kiametit është se ata qifutët do ikin kret. Do pastrohet Palestina, përsëri do vijë në originalitetin e vet. Do e trashëgojnë ata të cilët e meritojnë. Ata të devotshmit, besimtarët e drejtë. Ata për të cilët ajo tokë është krijuar. Dhe unë gjithmonë kam menduar se ka mundësi me fol druni dhe guri. Dhe tani kjo në që pëndodh në Gaza më ka bind. Se njerëzit s'kan me fol, se s'po flasin. Në vërtet. Aq tepër që s'kan me fol njerëzit, sa që kam me pas nevojë me fol një drun dhe një gur. Dhe kjo është kulmi. Njerëzilloku me rastin e fundit në Gaza dhe me këtë që pëndodh, jo rastin e fundit pramë dhe sot dhe nesër, kush e di kur do të ndalet. Këtë tregon se ka vdekë dhe është haru. Dhe tek disa tjerë të cilët të paktën e kanë një fandin, po arsyetohen me kjo s'kemi fuqi, s'po na dëgjon njeri, të ata është njerëzilloku në krizë. Njerëzilloku është në krizë të madhe, Palestina ka dëshmu këtë, a tek institucionet botërore, tek ata të cilët kanë fuqinë e vendimarjes, ata të cilët kanë fuqinë e ndalesave, ata të cilët kanë fuqinë me bondë, diçka me thonë bondë, mjaftë me bondë, që kanë, s'po shko shkrinë të bondë. Nuk ka asnjë konvent botror, nuk ka asnjë rregull botror me vrarë fëmijë. Okej, ka dalë dikush në fushbetim, i luftu, po më ushta, po lufta, da. Sa i ka dalë më vrarë atë. Po fëmijë. Po jo në këto përmasa. Fëmijë. Plesht, gratë, pse mi vrata? Mos nuk bani mi prek profeti i Zotit, timson të sabë, zguzoni me prej një drut të njom. I zguzon me prej. Një kafsh, nëse ushtria duhet më ushqy. Nëse një kafsh është që jep qumsht, nuk është shterb. Mos e pritni. Për një kafsh po flasim. Këtu në Gaza nuk po lën asgjë me qëndrun kom. Duke filluar nga njerëzit dhe ndërtesat, as nga kafsh, krejt gjithçka duhet më rafshu. Gjithçka. Edhe kjo nuk po ndodh fshehur azi. Kjo po ndodh para syve të botës. Dhe tani a ka vdek njerëzilloku? Njerëzillokut, situata e fundit ka bën një atentat të rrezikshëm dhe ka asgjësuar, ka bën plumb. Dhe tek disa të cilët si puna jonë që ndonjëherë zgjohemi dhe mundohemi me thonë një fjalë, tregon se njerëzilloku është në krizë. Po. Faleminderit shumë zotja San që u bërë pjesë e ritmi ditës, më të vërtetë ishte kënaqësi që ti ndëgjojmë këtë këshilla, do thoja, nga ju, sepse vërtet është një ngjarje jashtëzakonisht e dhimbshme dhe është e kotë e thatë edhe mirë ju edhe nëse 24 orë ne rrim këtu flasim, por ndryshe bëhen ato ndihma, ndryshe duhet të përcaktohen nga njerëz kompetent, nga qeveritë ndryshme kompetente, kështu që urojmë që sa më shpejt të rregullohet kjo çështje dhe të paktën këta njerëz që
po mbjetojnë tani të mbesin gjallë. Inshallah, besoj që kjo misioni sot i joni dhe shta nuk kam qeni t'il dhe shta neve kemi pasat me misionit tjera, unë jam pak më i gjallë, më shumë flasë, jam më komunikativ, por do thoja kjo mision ose këta fjallë, ose unë nuk do t'i quja si këshilla, sa më shumë do t'i quja një rënkim. Po, se definitivisht. Një dhimbje që flet, që mundohet të shkruhet me shkronja, me za, pak të mu mundu me të regu dhe nga diçka, se pak cilë spali të akoj, në nuk mundu me bërë kusha, po cilë spali të akoj, më di me të regu. Fakt. Se është një dhimbje shumë e rëndë, është një plak që nuk do në mu shëru, sa mundohet mu që cu dhimbja, jo, nuk do në mu shëru, ajo për sëri dhe gjerë sa nuk del në kush që futve të ju thot mjaft, dhe del dikush ati Talmudin që e kanë atë libër shpirtëror që e kanë shkujt vetë dhe kanë vënduar tërë ata versete Talmudiane të cilat janë shumë sulmuese, shumë jashtë njerëzorës, mi thonë mjaft, mëse lexoni këtë. Edhe krejt ata klerikët, rabin që japin ata qëndrimet e tyre fetare dhe hedhin benzin në zjarr, të kanë një farë boli mo. Stopi. Një farë shenje stopi, do më thonë, se e di të bëjë duke kujon shku. Edhe pastaj ta kuptojmë se ata janë vrasës të profetëve. Njëri që Zoti e ka zgjedhë dhe ka dërguar në tokë dhe ti shkon e vret. Çka pret më pia ti? Domethënë ata kanë trashëguar vrasjen. Po. Pra janë të atillë dhe inshallah do në Zoti sa më shpejt ndalet kjo gjakderi dhe e fillojnë ata e ndërtojnë jetën e tyre të vdekurit. Inshallah Zoti ka mëshiruar dhe i merr në parajsë atë i ka kriju për ata në mirësitë e veta. Të gjallët, inshallah, sa më shpejt u alargon dhimbje trupore dhe ata shpirtërore dhe i ngrit me ndërtu jetën dhe me hes për para dhe sa më shpejt, inshallah, ndërtohen urat e komunikimit, bashkëpunimit, ata lidhjet të cilat janë të nevojshme. Janë të nevojshme për me ndërtu një farqetësie dhe fillonaj popull dhe ngritet dhe inshallah do Zoti dhe gjëgjo me fund. Urojmë sa më shpejt. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit edhe juve. Atëherë miqtë e dashur, ne këtu do ta ndërpresim këtë bisedë me teologun Hasan Bafqari, i cili është edhe imam në xhamin Mesxhit i Aksa në Leverkusen të Gjermanisë. Ishte për pushime këtu dhe ftesa ime ishte e pranishme për të kuptuar për çem pjesë e misionit të ditëm ditës dhe për të trajtuar këtë temë kaq të dhëmshme. Si të shëtjet, ne ndërprejmë këtë bisedë me një pikë muzikore për të rikthyer më pas në studio dhe për të transmetuar një material që ka të bëjë me shëndetësinë dhe që ndërlidhet pastaj edhe me të ftuarin e dy që kam për ditën e sotme. Qëndroni me ne.